Rikthehemi me një tjetër lajm të fundit. Ka nisur seanca për dhënien e masës për Mexhit Picarin dhe vajzën e tij, Dhurata Saliaj, të akuzuar për vrasjen e Kudret Saliaj. Do të lidhemi tani me Klodiana Lalën për të marrë më tepër informacione, ndërkohë që në ekran shihni pamjet nga seanca e ditës së sotme, shihni të fokusuar edhe personat e akuzuar. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Nisida. Mexhit Picari, një ish punonjës i policisë së Burgjeve, u paraqit kokulur në gjykatën e Tiranës, ku së bashku me të bijën Dhurata Saliaj do të njihen me masën e sigurisë, pasi dyshohen se në bashkëpunim me njëri tjetrin organizuan dhe ekzekutuan Kudret Saliaj, me të cilin vajza e tij, pra Dhurata, ishte në proces divorci që nga nëntori i vitit të kaluar. Prokurori çështjes Ardian Braho ka kërkuar masën e sigurisë arrest me burg për bab e bi për akuzën e vrasjes në rrethana të tjera cilësuese ndaj dy ose më shumë personave dhe rrezikshme për jetën e shumë të tjerëve dhe atë të armbajtjes pa leje. Prokuroria ka dyshime të forta bazuar në të dhënat me dëshmitar, por edhe nga kqyrja e kamerave filmike në të sekuestruara në zonën e Vorës, por edhe në zonën pranë gjykatës së Tiranës ku ndodhi krimi, sipas të cilave rezulton paraprakisht se bab e bi vëzhguan për afro 30 minuta Kudret Saliaj, dhe në momentin që ai ul në një lokal afër gjykatës në pritje për të zhvilluar seanca e radhës gjyqësore për procesin e divorcit, ata shkuan pranë tij dhe Mexhit Picari e qëlloi për vdekje. Ndërkohë që nga ana tjetër, familja e vajzës ka pretenduar se kjo ishte një ngjarje e paralajmëruar sipas tyre, sepse pretendonin se viktima e kishte dhunuar Dhurata Saliajin, por duhet theksuar se nëna e tre fëmijëve ishte dënuar nga gjykata e Tiranës për akuzën e dhunës në familje ndaj fëmijëve të mitur, dhe sipas një vendimi të ndërmjetëm të gjykatës së Tiranës, fëmijët ishin lënë në kujdestari të përkohshme babai të tyre, Kudret Saliaj. Seanca po zhvillohet me dyert të mbyllura, sepse prokurori i çështjes argumenton që ka mjaft detaje të cilat nuk do duhet të bëhen publike për median, përsa kohë që konsiderohen sekrete të hetimit dhe për të patur një hetim të thelluar me qëllim që të hidhet dritë mbi këtë ngjarje, e cila në fakt kishte krijuar përplasje të forta mes çiftit të bashkëshorëve dhe familjeve të tyre, të paktën që nga viti 2013, dhe për fat të keq shkuan deri në përdorimin e armës dhe sollën përpasoi vdekjen, vrasjen e Kudret Saliaj dhe plagosjen e avokatit Adriatik Cama. Po, faleminderit për momentin, Klodi. Do të lidhemi përsëri bashkë momentin që do të jepet edhe masa për dy personat e akuzuar. Faleminderit.